1.21 vjeçare serbe është bërë lajm në mediat botërore për marrëdhënien e saj me të fejuarin me të cilin ka shumë vite diferencë. Miljana Bogdanović ka lidhur jetën e saj me një 74 vjeçar dhe thot se pavarësisht diferencës në mosh, janë të lumtur dhe kanë edhe një jetë të shëndetshme seksuale. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Miljana dhe Milojko thonë që fëmijët e tyre në Serbin lindore janë të shokuar nga marrëdhënia e tyre, por shton se rëndësi ka që ajo vetë është e lumtur me të fejuarin e saj. Dyshja madje planifikojnë të krijojnë edhe një familje. 74 vjeçari i u nënshtrua një operacioni në zemër në dhjetor, por Miljana thot se kjo nuk ka ndikuar në marrëdhënien e tyre. Bëjmë seks pothuaj se çdo ditë, nuk e kuptoj se çfarë ka të çuditshme këtu, por që kur Milojko i u nënshtrua operacionit në zemër, më është dashur ta toleroj pak, tha Miljana.